Live from Tirana, Social Top 5. Jemi rikthyer në Live from Tirana dhe siç e dini ne, si çdo të premte bëjmë Social Top 5 ku merremi me VIP-at, me ata që ishin në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, edicionin që kaloi, ato që sapo mbaroi dhe do të shohim se si kanë situatat me ndjekse, domethënë kanë rënje, kanë ngritje, ti shohim. Rike Roçi, imazhi më i ri i Lori Cafe, ka pësuar një rritje prej 1000 ndjekësish, pra nga 181.000 ndjekës që kishte javën e kaluar, ajo ka shkuar nga 182.000 që kishte javën e kaluar, ka shkuar në 183.000, pra 1000 ndjekës më sipër. Roza Lati po shion pushimet momentalisht dhe vazhdon të ketë 850.000 siç kishte javën e kaluar, pra është në një konstante të vazhdueshme, nuk ka as mbritje as ngritje. Fituesja e çmimit të madh, si duket, është në një rënje të vazhdueshme dhe nga 104.000 që kishte javën e kaluar, vazhdon të ketë një zbritje prej 1000 ndjekësish si çdo javë dhe tani është në 103.000 ndjekës. Shpresojmë që java që vjen të ketë përmirësim. Jul Deda vazhdon pushimet me familjen e tij, siç e kemi parë, dhe nga 469.000 ndjekës që kishte javën e kaluar, ai është në 470.000, pra ka një rritje prej 1000 ndjekësish. Bravo! Francesca Murati vazhdon me 136.000 ndjekës. Heidi Baci nga 236.000 ka pasur një rritje prej 2000 ndjekësish në 238.000 ndjekës. Dhe mbreti i Social Top 5 për këtë javë është Meriton Mjekishi, që pasoi një rënje nga para dy javësh, shkoi në 359.000 javën e kaluar, por këtë javë ka një rritje prej 6.000 ndjekësish, nga 359.000 në 365.000 ndjekës. Dhe këto ishin më të reja të fundit. Vim pas pak.